Ekzekutohen në makinë Boran Berçana dhe Silvana Ndosi shpëton mrekullisht poshtë një vjeçë, ngjarja pak metër larg banesës, policia gjej 20 gëzhoja. Mjekët këshillojnë kontrolle për zemrën gjatë sinës së nxehtë të pushimeve para se të niseni në plazh, kujdesuni të siguroni kutinë ndihmës së shpejtë. Industria jep alarmin, ekonomia në vështirësi, Buxhuku mungon konkurenca, qeveria miraton ligje të posaçme për të favorizuar kompani të caktuara. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Ora News. Ekipi francez ka ngritur Kupën e Botës Rusi 2018. Luka Modric është vlerësuar me topin e artë, ndërsa presidenti francez Emmanuel Macron, kryeministra kroate Grabar Kitarović dhe presidenti rus Vladimir Putin janë gjitur në podium për të uruar të dyja ekipet për 90 minuta, të cilat zhvilluan një betejë të vërtetë të mbyllur me rezultatin 4-2 në favor të Francës. Është momenti të rikthehemi me ngjarjet nga aktualiteti në vend. Një krim i dyfish tronditi Shkodrën dhe jo vetëm mëngjesin e kësaj të diele. Ish efektivi i policisë Boran Berçana dhe bashkëjetuesja e tij Silvana Ndosi u ekzekutuan, ndërsa çifti të rinjve arriti të shpëtojë me trup fëmijën 1 vjeç e gjysmë nga breshëria e plumbave me të cilën u përballën pranë shtëpisë ku ata jetonin. Ngjarja u zbulua në orët e para të mëngjesit nga të qarët e fëmijës, i cili u gjet mes trupave të pajet të prindërve të tij. Hetimet janë intensive, ndërsa kanë përfshirë shkuarën e 30 vjeçarit Berçana brenda strukturave të policisë së shtetit, nga ku ishte dorëhequr para nisjes së procesit të vettingut. Ish efektivi i policisë së Shkodrës, Boran Berçana dhe bashkëjetuesja e tij Silvana Ndosi u kthyen në mburoj për të birin 1 vjeç e gjysmë, teksa u përballën me një atentat të tipit mafioz që u mori jetën. Mbi 20 plumba të një arme zjarri automatike me silenciator janë zbrazur ndaj çiftit të rinjve që ndodheshin brenda në automjetin tip Benz me targa AA006HA në lagjen Naim Gjulbegu, ndërsa po hynin në banesën e tyre që jetonin prej 7 muajsh më qëra në katin e 3 të një pallati. Hetimet në vendin e ngjarjes kanë treguar se ata u sulmuan nga krahu i drejtuesit të mjetit në breshëri dhe Berçana ka tentuar t'i kthejë shpinën duke marrë pozicionin mbrojtës ndaj gruas dhe djalit, por plumbat që e kanë përshkuar trupin e tij goditën edhe 25 vjeçaren. Dyshimet janë se ata ishin ndjekur nga autorët që vepruan në një kohë kur në zonë nuk kishte dëshmitar okular, ndërsa përdorimi i silenciatorëve eliminoi zhurmat. Ngjarja u regjistrua në një orar ende të papërcaktuar pas mesnate dhe u zbulua vetëm rreth orës 6:40 minuta të mëngjesit të së dielës nga të qarat e fëmijës që u gjet mes trupave të pajet të prindërve 30 dhe 25 vjeçar. Fëmia u dërguar në spital dhe pasi u konstatua se nuk ka asnjë dëmtim, u tërhoq nga të afërm të 30 vjeçarit. Pak orë pas ngjarjes, në bajpasin e qytetit, u gjet e djegur një makinë tip Benz brenda së cilës u zbulua edhe një armë automatike. Policia ngriti dyshime se kjo është makina e përdorur në krim, ndërsa është djegur për të zhdukur gjurmët. Boran Berçana mësohet se ka qenë pjesë e strukturës së policisë së shtetit, fillimisht në sektorin e krimeve në Shkodër, e më pas në atë të rendit publik. Nga Shkodra ju transferua në Fusharës dhe përpara procesit të vettingut kishte dhënë dorëheqjen. Për pak kohë 30 vjeçari kishte udhëtuar drejt Francës e më pas ishte rikthyer në vendlindje ku jetonte me qira prej disa muajsh. Policia thotë se hetimet janë intensive, por tregohet e rezervuar në detaje. Në funksion të hetimit janë sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë në zonë, ndërsa janë marrë në pyetje banor të zonës. Pronari i shtëpisë ku jetonte Berçana me gruan dhe djalin tregon se ka njohur shumë pak, por i cilëson njerëz të rregullt. Po të rregull. Kur na kanë prunë qira, normalisht ka kanë rregull. Boran Berçana nuk rezultoni proceduar brenda radhëve të policisë, ndërsa nuk ka bërë asnjë denoncim në polici për kërcënime. Prokuroria ende nuk ka asnjë pistë konkrete për ekzekutimin e policisë dhe bashkëjetuesës së tij, ndërsa hetimet pritet të përfshin të shkuarën e tij në policinë e shtetit, por edhe jashtë saj. 34 vjeçari Kejdi Hysa, i njohur edhe me 2 emra të tjerë, u vra pas një konflikti për para të dhëna me fajde. Autori tashmë i arrestuar, Hysni Ramaj, ka pranuar në polici vrasjen, ndërsa ka thënë se ai dhe bashkëpunëtori tjetër, i cili tashmë shpallur në kërkim, e vran 34 vjeçarin para se ai t'i vriste për para të cilat nuk mund t'ia ktheni në kohë. Një konflikt i lindur për shkak të parave të dhëna me fajde dhe pamundësia për t'i kthyer është motivi i rrëmbimit dhe vrasjes së Kejdi Hysës, 34 vjeçarit nga Laçi, të njohur me emrin Elion apo Sahit, që u gjeti varrosur në nikull të fushkrujës 9 ditë pas ishte denoncuar i zhdukur nga familja. 34 vjeçari që sipas burimeve ishte i njohur për këtë veprimtari në zonën e tij, i kishte dhënë një sasi parash personave që më pas i morën jetën.
Hysni Ramaj, 31 vjeçari i vënë në pranga të shtunën për vrasjen, ka pranuar të bashkëpunojë me policinë dhe ka treguar motivin e krimit, për të cilin është në kërkim dhe një person tjetër. Ramaj ka thonë gjatë marrjes në pyetje se 34 vjeçari prej disa kohësh i kërkonte me ngulm borxhin që i kishte dhënë. Madje sipas tij një ditë i kishte bërë presion, ndërsa i kishte kërcënuar se u t'i vriste në rast se nuk do t'i kthente parat. E vram ne para se të na vriste ai. Këtë ka deklaruar Ramaj para policisë. 34 vjeçari nga Laçi ishte në kërkim prej 3 vitesh nga policia, pasi në 10 korrik 2015 bashkë me 6 persona të tjerë vranë në Sarandë, pronarën e një lavazhi pas një debati për motive të dobta. Personat e prekur nga sëmundjet kardiake këshillohen që përgjagjësinë së verës nga mjekët ekspert të bëjnë një vlerësim të gjendjes së tyre shëndetësore për të shmangur problemet e deri te pasojat fatale. Nga dehidratimi tek tensioni i lartë i gjakut dhe sëmundjet e zemrës, temperaturat e verës shoqërohen në pjesën ndërmuese me probleme shëndetësore të pacientëve kronik. Sëmundjet kardiovaskulare shkaktojnë rreth 60% të numrit të vdekjeve në vendin tonë dhe shkak kryesor është stresi ndotja e ambientit, por edhe risku i faktorit gjenetik. Studimet tregojnë se meshkujt mbi 45 vjeç dhe femrat mbi 55 vjeç ka rrezik për të zhvilluar sëmundjet kardiovaskulare. Mjekja kardiologe në qendrën shëndetësore nr. 1 në Tiranë, Anila Rexha, thotë se gjatë verës pacientët duhet kenë kujdes të shtuar. Është shumë e këshilluar që përgjithsisht të gjithë smurët kronik, përpara se të fillojë nxehtësi ekstrem, të keni idenë dhe se si janë niveli e elektrolitëve apo i kriprave në gjak, sepse është një ndër disbalansat më të prekshme gjatë verës. Çfarë do të thotë kjo? Ky çrregullim elektrolitik apo ky çrregullim i kriprave në gjak mund të shkaktojë çrregullime më të shpeshta të ritmit të zemrës. Mund të japë probleme që përkeqësojnë situatën e veshkave apo thjesht vetë të diabetit. Ndaj, përgjithsisht nëse gjatë vitit jemi më pak sensibël për këtë ekzaminim, tani në verë jemi pak më të kujdesshëm, veçanërisht e rishpreh për pacientët që trajtohen dhe me diuretik apo me preparate që nxisin urinimin e shpeshtë. Rivlerësoni edhe një herë gjendjen tuaj shëndetësore dhe flisni me mjekun kardiolog përpara se të ushtroni aktivitete fizike, kryesisht sporte si noti. Secili kur ka gjëra që e sheh që nuk shkojnë, e mira është të këshillohet me mjekun. Për fat shumë të mirë sot, vetë sistemi i mjekut familjes e mundson një këshill qoftë nga mjeku familjes, që absolutisht është shumë efikase, shumë më mirë se të vendosësh vetë për veten. Pse jo, një vlerësim i situatës shëndetit para periudhës pushimeve, sepse të gjithë jemi kthyer në individ që ndoshta aktivitetin fizik gjatë vitit nuk e kemi në nivelin e duhur, apo në atë që ne këshillojmë në përgjithësi. Dhe tentojmë që gjatë verës, pse jo, të humbasim pak më shumë peshë, të bëjmë më shumë aktivitet fizik, por ata njerëz që veçanërisht në anamnezën e tyre apo në rrethanat e tyre familjare kanë trashëgimi të shprehur për sëmundje të enëve të gjakut, është mirë që të bëjnë pse jo vlerësime paraprake, që ta shijojnë në maksimum sinën e verës. Duhet keni kontakte më të shpeshta me mjekun specialist gjatë kësaj stine dhe duhet tregohet vëmendje ndaj sforcimeve fizike, shmangjen e pikut të vapës, mënyrën e ushqyerjes dhe mbi të gjitha, duhet të tentoni të mbani në kontroll stresin. Në shtëpi, në makinë dhe në valigjen e pushimeve nuk duhet ju mungoj kutia e ndihmës së shpejtë, për të cilën specialistët thonë se do ju duhet patjetër në një kohë. Qytetarët janë të pasensibilizuar për ta blerë apo përgatitur atë, ndërsa farmacistët rekomandojnë se çfarë duhet të merrni me vete kur niseni me pushime. Ka gjithmonë një kohë kur ju duhet afër kutia e ndihmës së parë me medikamentet dhe pajisjet mjekësore të emergjencës. Sa herë lëndoheni apo lëndohen familjarët, keni probleme me ushqimin, udhëtimet e gjata apo pickimet nga insektet. Por ende niveli ndërgjegjësimit për të patur një kuti të tillë në shtëpi, makinë apo në valixhen e pushimit është i ulët. Duhet të servizohem tepër, se nuk e di njeri se mundet të ndodhë një aksident sot apo nesër. Jo nuk e di. Në kuptimin e fjalës që për çdo moment duhet ta ketë me vete. Ta marrëm, ta kemi me vete. Se nuk i dihet. Ju vetë keni provuar ta merrni ta blini? Jo. Qoftë dhe një çantë vogël nuk kushton asgjë. Nëse ne arrim të marrim celularet apo të gjitha këto me vete, pse mos të marrim dhe një kuti ndihmës shpejtë? Unë vete e di shumë mirë, kam marrë mësimin nga kjo gjë. Një çantë e zakonshme ndihmës së parë përmban garzat, termometrin, gërshërët, alkoolin, betadinën, qetësues për dhimbjet e zakonshme të tjerë. Por një kuti e ndihmës së shpejtë rekomanduar nga specialistët është më gjerë se kaq. Farmacistja Fiorentina Lanaj e nis sugjerimin e saj nga qetësuesit e thjeshtë deri tek alergjit, reaksionit, diarrea dhe pickimet e insekteve. Kombinimi mund të bëhet edhe me paracetamol, që është gjëja e parë që ne e marrim me vete. Kjo është në trajt komprese, quhet, që gjithsesi mund të tretet edhe me pak ujë, që efekti të jetë edhe më i shpejtë.
Në rastet e dhimbjes së grykëve, nëse ndodh, që inshallah nuk ndodh, por nëse ndodh, kemi marrë një tip spray që është shumë i shpejt dhe komod në përdorim, ka efekt anti-inflamator, kështu që lehtëson goxha pjesën e kapërditjes, duke eliminuar pjesën e çerjes së fytit. Kutinë e ndihmës së shpejtë duhet jetë i pranishëm gjithmonë një loperamid në mënyrë domethënë që të bëjmë ndalimin e diares dhe për të vjellat metoklopromid në trajt tablete. Në këto situata për të rregulluar florën normale bakterialëve të zorëve tona, marrim shtesë fermente laktike që në trajt pikash është si për fëmijë ashtu edhe për të rriturit. Ndryshimi i ritmit të jetës së përditshme, fakti që ushqimet përgjithsisht i konsumojmë të gatshme, domethënë tentojmë drejt fast foodeve, dhe ndoshta edhe pasiviteti, sepse tentojmë gjithmonë të shtrimin atë karrigen ton afër plazhit edhe të lexojmë ndonjë libër, domethënë nuk lëvizim shumë, bën që të kemi probleme të konstipacionit, domethënë të paktën ata persona që e dinë që do manifestojnë këtë lloj problemi, është gjithmonë mirë që të përdorin fibra me origjinë gjithmonë bimore. Ajo që do të theksoja që nuk duhet të mungojë asnjëherë në kutinë e ndihmës së shpejtë kur ne shkojmë në ambiente qoftë edhe të reja, janë antialergjikët, sepse mund të ndeshemi me një eritem lëkure, me një dermatit, me një alergji ushqimore, apo nga ndonjë picki. Do shpresoj që mos ta përdorni të kurrë, megjithatë nuk duhet të mungojë asnjëherë ultrakoteni, në rastin kur reaksioni alergjik është i menjëhershëm dhe është aq i nevojshëm sa shpëton edhe jetën. Patjetër në kutinë e ndihmës së shpejtë duhet të jetë një solucion spray që të mbrojë patjetër nga insektet apo çfarëdo lloj gjëje që ne mund të hasim gjatë pushimeve tona. Ndërsa për familjet e reja me fëmijë të vegjël asnjëherë nuk duhet të mungojnë në kutinë e ndihmës së shpejtë ato që ndihmojnë për aksidentet e vogla që mund të ndodhin, bëhet fjalë për alkoolin për disinfektim, ujin e oksigjenuar për pastrim të ndonjë plage, leukoplastët, fashot, gajza, dhe termometri në rast se mund të hasim një temperaturë e vogël. Nuk duhet të neglizhoni dhe përdorimin e kremrave para dhe pas ekspozimit në diell. Fotombrojtja nuk duhet të mungojë asnjëherë. Sigurisht zgjedhja bëhet edhe në varësi të tipologjisë së lëkurës, në varësi edhe të moshës së personit që do e përdori. Megjithatë, kryesisht këshillohet përdorimi i një kremi, solucioni apo spray me efekt sa më të lartë, mund të ishte 50 SPF. Produkti për cilën do më falenderoni nëse do e përdorni është uji termal me efekt qetësues për lëkurën. Në mënyrë natyrale mbron ndaj rrezeve të nxehta të diellit, duke falur atë freskinë dhe hidratimin që lëkura ka nevojë. Është me efekt antioksidant. Nëse keni arritur të merrni atë ngjyrën çokoladë që aq shumë dëshirohet gjatë verës, për ta ruajtur atë patjetër duhet të përdorni kremin pas plazhit, i cili ul atë temperaturën e lëkurën e nxehtë që shpesh na bëhet, ruan ngjyrën dhe i jep pastaj hidratimin që ka nevojë. Përgatitja e kutisë së ndihmës së shpejtë mund të bëhet nga gjithsecili me medikamente dhe mjetet më të thjeshta, por për të qenë më të sigurt se në të keni marrë gjithçka, ju duhet të konsultoheni me specialistët, mjekun e familjes ose farmacistën tuaj. Në Durrës, autoritetet kanë shtyr afatin e vendosjes së kullave dhe vrojtuesve. Oranjus ka qenë përgjatë gjithë gjatësisë më shumë se 3,5 km vijë bregdetare dhe gjithsej janë 3 ose 4 kulla të atilla. Taskforca e bashkisë ka vendosur që në 20 korrik të zbresë për kontrole ku vendimi ekstrem do të jetë mbyllja e plazheve nëse masat nuk janë marrë. Vendimi i Këshillit të Ministrave për sigurinë në plazhe nuk po gjen zbatim në Durrës. Në 3,5 km gjatësi të vijës bregdetare nga ura e Dajlanit deri në Plepa, i konsideruar plazhi tradicional, mungojnë në rojet bregdetare. Në këtë vijë bregdetare duhet ishin ngritur 18 kulla vrojtimi në 200 metra distancë njëra nga tjetra, por nga një vëzhgim i Oranjus tregohet fakti se janë ngritur vetëm 3 apo 4 të tilla. Aty ku kullat janë ngritur nuk gjen vrojtues, por fëmijë që luajnë. Ndodhemi pranë rezidencës qeveritare të Ministrisë së Mbrojtjes, e cila ka ngritur një kullë vrojtimi, po pa roje sipër. Për pushuesit kjo do thotë pasiguri, sidomos për më të vegjëlit. Rojet bregdetare sikur po. Nuk ka. Jo. Ta rojet bregdetare që do të jenë të kullat. Tu nuk shikojnë po. Në fakt pushuem me familje, ka nevojë për dushe, ka nevojë për banje publike, ka nevojë edhe për rojet bregdetare. Mungesën e sigurisë në plazhe pranon edhe prefekti i qarkut të Durrës, Roland Nasto, një herësh edhe drejtuesi i taskforcës për turizmin. Ai thotë se kontrollet kanë evidentuar mungesë të rojeve bregdetare dhe pikave të tjera të 10 kushteve të sigurisë në plazhe. Në bashkëpunim me bashkinë, policinë dhe policinë bashkiake po marrin masa për të përmirësuar gjendjen dhe për të kaluar
në ato kushte që duhet të kenë pushuesit në plazhe. Mungesa e rojeve të sigurisë pranohet nga kryetari i shoqatës së Hotelëri Turizëm Eduard Xhepa, çështje që sipas tij kërkon impenjim të privatëve dhe shtetit për zgjidhje. Kjo është një gjë shumë delikate dhe se më thon kërkon pak impenjim edhe nga operatorët turistikë edhe nga shteti. Po ajo që do e theksoj në plazhin e Durrësit është këtë vit është kriju mundësia e hapësirave publike. 4 persona kanë humbur jetën gjatë këtij sezoni turistik në Durrës, ndërsa disa të tjerë kanë rrezikuar të mbyten dhe këto janë ngjarje që lidhen me mungesën e rojeve bregdetare. Pak ditë më parë, Ministri i Turizmit u kërkoi kryebashkiakëve të marrin masa për siguri në plazhe, ndërsa News ka mësuar se task force e Bashkisë së Durrësit do të zbresë në terren në 20 korrik për të hequr lejen subjekteve që nuk plotësuan standardet. Është momenti të rikthehemi edhe një herë atmosferës pas finales së kampionatit botror. Ndeshja është ndjekur pa diskutime edhe në kryeqytetin tonë, është ndjekur me entuziazëm në lokalet e kryeqytetit, por edhe në sheshin Skënderbej. Madje mes tifozerisë dhe turmës së shumë të njerëzve ka qenë dhe kryebashkiaku i Tiranës Erion Velia dhe ambasadorja e Bashkimit Evropian Romana Vlautin, por më shumë do të ndjekim një përmbledhje në këto momente. Unë isha tifo në kampionat isha me Anglin, kurse në këtë ndeshje isha me Kroacin. Kështu që duhet mos më bë politikan me thënë që isha me fituesin, unë si isha me fituesin. Shiko, për një burr është shumë e rëndësishme që gruaja të jetë e kënaqur. Gruaja ime ka jetuar në Francë, ka studiuar në Francë, ishte me Francën, kështu që minimalisht si një tifoz që nuk fitoi ekipi vet, do kthehem në shtëpinë një grua të lumtur ku fitoi ekipi i saj. Kështu që Ajola është e lumtur që fitoi Franca dhe unë jam okay. Shko, shembulli i Kroacisë është shembull fantastik. Do thotë që nuk kanë në rëndësi sa i madh është vendi. Si përfaqe, populli më i madh, ndoshta edhe me popullsi më të madh ishte Rusia. Që patjetër që bëri një organizim fantastik, por nuk dolin finale. Kurse kombi më i vogël ishte Kroacia, që mundi Rusinë edhe të tjerët. Ne shqiptarët e kemi treguar kur punojmë si skuadër, jo vetëm futboll, por në çdo lloj fushë ne bëjmë rregullira. Dhe shembulli i Kroacisë duhet na frymëzoj. Isha me Kroacinë para shumë, por Franca e meritonte fitore. Luajti goxha mirë dhe Kroacia bëri disa gabime që nuk do kishte bërë. Nuk e di, kishte shumë lojtarë të mirë. Rakitici luajti goxha mirë, edhe Modrici luajti goxha mirë. Modrici tash Modrici. Prisim që Kroacia dilte fitimtare dhe na zhgënjën pak. Me Kroacinë. Sepse dhe Franca është në Evropë. Edhe ky djali tha Franca që fiton fiton. Kapi dhe një skedi. Konfindustria ngresi shqetësim faktin se ekonomia shqiptare po përkeqësohet. Administratori i Konfindustrisë Gjergj Buxhuku deklaron se tashmë mungon konkurenca e ndershme, ndërsa miratohen ligje të posaçme për interesat të disa kompanive. Sipas Buxhukut, edhe parat informale janë kthyer në një problem serioz, të cilat po dëmtojnë biznesin e ndershëm. Ekonomia shqiptare po vuan gjithmonë më shumë mungesën e konkurrencës, duke vënë në vështirësi subjekte që operojnë ndershmërisht. Administratori i Konfindustrisë Gjergj Buxhuku deklaron se koncesionet dhe prokurimet po jepen pas një standard, ndërsa miratohen ligje të posaçme për kompani të veçanta. Karakterizohen nga ligje të posaçme që ndikojnë dhe veprojnë për të ndihmuar një biznes saktuar, por jo ekonominë përgjithësi, koncesione, PPP, privatizime të drejtpërdrejta pa garat hapura, prokurime të cilat në një masë shumë të madhe, përqindje shumë të lartë janë të drejtpërdrejta e kështu me radhë. Buxhuku deklaron se problem shqetësues po bëhen gjithmonë më shumë edhe paratë dyshimta. Kemi burime të pakontrolluara të parave të cilat janë para të dyshimta. Ju e kuptoni që për të njëjtin mall ose shërbim që prodhon ose jep një biznes normal, ai nuk mund të konkurrojë dot një biznes tjetër që prodhon të njëjtin mall ose shërbim me pare të cilat janë pare të dyshimta. Natyrisht është i pa konkurrueshëm. Për të ndryshuar gjendjen, kreu i industrive vendore sugjeron ndryshim të modelit ekonomik. Propozimet tona kanë të bëjnë pikërisht me ndryshime thelbësore, të cilat mendojmë se janë të domosdoshme për ekonominë shqiptare. Pra, këto sëmundje të rënda që ka ekonomia shqiptare sot, që nga mbyllja e tregjeve, prania e monopoleve, oligopoleve, çmimet e larta të karburanteve, çmimi i lartë të energjisë elektrike, problematikat me rritjen e përhershme të taksave. Sipas Konfindustrisë, mungesa e konkurrencës dhe informaliteti po trembin investitorët që synojnë të vinë në Shqipëri.
Por moneda europiane vijon të mbetet e dobët dhe kjo pavarësisht ndërhyrjes së Bankës së Shqipërisë në treg për të blerë euron. Eksportuesit janë ata që pësojnë më shumë humbje nga kjo situatë, ndërsa buxheti arkëtoi 3.6 miliard lekë më pak se në muajin qershor. Euro pritet të vijojë të dobësohet ende, ndërsa një stabilizim pritet vetëm gjatë vjeshtës. Edhe pse Banka e Shqipërisë ka mbi 2 muaj që blen euro në treg, përsëri moneda europiane mbetet e dobët përballë lekut shqiptar. Aktualisht një euro shkëmbet me 125.84 euro, duke arritur vlerën më të ulët muajin e fundit. Nga janari deri në muajin korrik, moneda europiane ka humbur rreth 10 pikë, duke zbritur nga 134 në 125 lek. Ekspertët e sqarojnë këtë situatë me një ndërhyrje të pamjaftueshme të Bankës së Shqipërisë për të blerë euro, ndërsa parashikojnë se euro do të vijojë të dobësohet për shkak të fluksit të madh të valutës në treg. Eksportuesit janë ata që janë prekur më shumë nga dobësimi i euros, ndërkohë që edhe të ardhurat janë prekur si rezultati i euros së dobët. Nga të dhënat zyrtare në buxhet mungojnë 3.6 miliard lek, vetëm si rezultati kursit të këmbimit, ndërsa një forcim i ndjeshëm pritet vetëm në vjesht pavarësisht ndërhyrjes së Bankës së Shqipërisë. Një zhvlerësim i euros në këtë nivel sipas zyrtarëve lidhet edhe me rritjen e të ardhurave nga investimet dhe remitancat, por përtej kësaj në treg ka edhe valutë që qarkullon në mënyrë informale, e cila është e vështirë të menaxhohet. Një euro e ulët është pozitive për ata qytetarë që kanë kredi në euro, pasi tashmë do të paguajnë më pak para për këstet mujore. Gjithashtu në këtë situatë përfitojnë edhe ata qytetarë që duan të udhëtojnë jashtë vendit, pasi paketat turistike do të jenë më të lira, por si janë pritshmëritë për monedhën europiane. Ekspertët shprehen se euro do të vijojë që të mbetet në nivelin 126 apo 127 lek edhe gjatë vjeshtës. U duk sikur ata gjetën paqe gjatë qëndrimit në Britani, por kryeministre britanike Theresa May ka shokuar sërish me rrëfimin e saj për BBC, kur ka thënë se presidenti amerikan Donald Trump i kishte kërkuar të padiste Bashkimin Evropian. May kishte thënë se kishte gjetur shumë brutal të propozim dhe i bëri thirrje konservatorëve ta mbështesin në planin e saj për procesin e Brexit. Në Durrës tashmë kanë zbritur 1.800 pushues të ardhur me kroqerën më të madhe të Turqisë, e cila vjen për herë të parë në territorin shqiptar. Pushuesit do të vizitojnë Tiranën, Krujen dhe Beratin. Në brigjet e Adriatikut mbërriti kroqera më e madhe nga Turqia. Ajo ka një kapacitet për 1.800 pushuesish, të cilët zbritën në portin e Durrësit për të vizituar Shqipërinë, kryesisht destinacionet Krujen, Tiranën dhe Beratin. Prezantimi i parë i turistëve ishte me të rinjtë e nismës Smile Albania. Ministri Klosi, me ftesë se kapiteni dhe agjencive turistike, ishte i pranishëm në ambientet e kroqerës. Vlerësuan Shqipërinë si destinacion të ri, të cilën do ta frekuentojnë për gjatë gjithë sezonit të ri turistik të këtij viti. Dhe po ashtu, së bashku me të rinjtë e projektit Smile, ne u përpoqim që t'i afronim të gjithë buzëqeshën dhe mirëseardhjen e nevojshme për të gjithë pasagerët e këtij operacioni, të cilët zgjodhen jo vetëm të vizitonin qendrat historike të Durrësit, por nëpërmjet shpjegimeve që i dhanë të rinjtë e projektit Smile, ata sot kanë qenë, një pjesë e tyre kanë qenë sot në Krujë, një pjesë kanë vizituar Tiranën dhe pothuajse të gjithë kanë ngelur të surprizuar nga mikpritja shqiptare, nga bukuria e sajteve turistike. Përfaqësuesit e kompanive turistike deklaruan se Shqipëria është përfshirë tashmë në vendet turistike për të vizituar. Turizmi Buz Adriatikut ka një destinacion të ri. Velipoja Grand Europe Resort, investimi i kompanisë Gens SHPK, tashmë ka hapur dyert për pushues pas 5 vitet punë, të cilët i kanë dhënë zonës standardet më të larta në fushën e hoteleri turizmit. Administratorja Bel Marcella tha se ky resort gjeneron punësim dhe zhvillim për zonën, sikurse promovon edhe Shqipërinë turistike. Një destinacion për pushime me standardet më të larta Buz Adriatikut. Velipoja Grand Europe Resort. Një investim i kompanisë Gens SHPK çeli për herë të parë dyert për pushuesit në një mbrëmje festive me të ftuar të shumë. Punimet që zgjatën rreth 5 vite i ndryshuan imazhin kësaj zone dhe turizmit në këtë plazh, duke i ofruar standardet më të larta të hoteleri turizmit dhe një resort që konkuron denjësisht me ato më të zhvilluarit në vendet evropiane. Administratorja Bel Marcella, e cila i qëndroi në krye të kësaj sfide të madhe, sot e ndjen më shumë se askush peshën e këtij realizimi. Velipoja në këto momente për te resurseve që ofron, automatikisht kërkon një mbështetje të jashtëzakonshme të qeverisë në përgjithësi, të lokaliteteve në tërësi dhe mbi të gjitha në një bashkëpunim dhe bashkërendim
me shtetin ton kufitar. Hoteli me 5 yje qëndron si qershia mbitort në resortin gjigant. Inaugurimi i Velipoja Grand de Europa Resort bëri bashkë përfaqësues të botës së biznesit, të zgjedhur vendore miq të familjes Çela, që përmes këtij investimi gjeneron punësim e promovon Shqipërinë turistike. Kalaja e Tiranës tashmë kthehet në zonë pedonale ku bashkia parashikon edhe zhvillimin e aktiviteteve artizanale dhe të kulinarisë. Teksa inspektoi ndërhyrje në këtë hapësirë, Velia i tha se e vjetra e qytetit ruhet vetëm kur ka vërtet histori. Kalaja e vjetër e Tiranës do të jetë pedonale. Projekti i Bashkisë së Kryeqytetit synon që ajo të kthehet qytetarëve si një hapësirë kundër thurret e vjetra me modernën, për të shërbyer si një mjedis kulinarie për gatime tradicionale, por edhe si zonë për zhvillimin e aktiviteteve të artizanatit, kulturës dhe artit. Në këtë mënyrë ajo do të kthehet në zonën e tretë pedonale pas sheshit Skënderbej dhe Pazarit të Ri. Ne kemi pasur një mini kantier në Tiranë, që teksa njerëzit janë marrë me gjitologjinë tipike që ndodh në qytetin tonë, disa njerëz të tjerë punëtorë kthyer këtë që ka qenë çarshia e Kalas vjetër Tiranës në një kantier i cili do të transformohet në një tjetër hapësirë pedonale të ngjashme, ndoshta edhe më të mirë se sa Pazari i Ri, për kulinari dhe për gatime shqiptare, si një ambient për artizan, si një ambient për art dhe kulturë, si një mini pallat pionerësh për kurse dhe për muzikë dhe për të ruajtur traditën tonë dhe një hapësirë fantastike midis Tiranës, atë që quhet downtown, pra Tiranës moderne, të kullave, të shumëkaqeve, ultra moderne, me Tiranën tradicionale. Velia e shfrytëzoi këtë inspektim për të dhënë dy qëndrimet e tij në kohën kur debati për teatrin dhe partneritetin publik-privat është i ndezur. Sipas kryebashkiakut, e vjetra do të ruhet në Tiranë kur ajo përcjell vetëm histori, dhe se projekti ndërhyrjes në Kala është shembull i tjetër i suksesit, sipas tij, që mund të ketë bashkëpunim mes privatit dhe publikës. Ndaj jam shumë i lumtur që shumë afër, pak metra nga Teatri i Ri, ku pritet lindi diçka ultra moderne, ne kemi një simbios ku diçka e Tiranës vjetër bashkëton. Pra çfarë realisht ka vlerë për të ruajtur, që i ka themelet si muret e Kalas, patjetër që ruhet dhe përmirësohet. Çfarë është realisht ndërtuar si diçka e përkohshme, ka nevojë të bëhet e re që të ketë jetë të gjatë sa muret e Kalas, po të ndërtohet që në fillim si teatr për Tiranën e 100 viteve që vijnë. Për gjitha një njerëz që kanë alergji nga fjala partneritet publik-privat, duhet vinë të shohin këtë pjesë të Kalas të Tiranës, ku pronarët origjinal, familja Toptani, me qeverinë lokale, me qeverinë qendrore, bashkëpunojnë në këtë partneritet publik-privat, që pronën e tyre private ta vënë në shërbim të publikes. Kryebashkiaku përsëriti qëndrimin e tij se teatri me projektin ambicioz do të jetë sukses për kulturën dhe spektatorët. Në përkujtim të viktimave të grushtit të shtetit të ndodhur 2 vite më parë, ambasada turke në Tiranë organizoi një ceremoni jo vetëm për t'i përkujtuar, por edhe për të uruar që ngjarje të tilla të mos ndodhin më. Ceremonia organizuar nga ambasadori i cili vlerësoi protagonistët të cilët i ndihmuan shtetit si heroj, por sipas tij herojtë e vërtet janë pikërisht ata që humbën jetën. Nga ana tjetër, hetimi tatimor po vijon me kontrollet dhe verifikimin e subjekteve të cilat ushtrojnë veprimtari ekonomike në sektorin e turizmit në të gjithë territorin e vendit. Për 186 subjekte u morën masa me një vlerë për rreth 6.9 milion lekësh. Hetimi tatimor është përqendruar kryesisht në zona turistike të qarkut Shkodër e Lezhë, nga Velipoja në Tale dhe Patok, si dhe në zonat malore të Valbonës, Razmës dhe Thetit. Hetimi tatimor po vijon me kontrollet dhe verifikimin e subjekteve që ushtrojnë veprimtari ekonomike në sektorin e turizmit në të gjithë vendin. Më konkretisht, strukturat e specializuara të drejtorisë së hetimit tatimor, rajonin verior po i përqendron veprimet e tyre në zonat turistike të qarkut Shkodër e Lezhë, nga Velipoja në Tale Patok, si dhe në zonat malore të Valbonës, Razmës, Thetit e të tjerë. Që nga data 22 qershore në vazhdim janë verifikuar në total 397 subjekte, nga të cilat për 186 subjekte u mor masa me një vlerë për rreth 6.9 milion lekësh. Konkretisht, masat kanë të bëjnë me moslëshim të kuponit për herë të parë, ku janë konstatuar 34 shkelje, për punonjës të padeklaruar janë konstatuar 28 shkelje, për mall pa faturë tatimore janë konstatuar 25 shkelje, për mosmbajtje të pajisjes fiskale në gjendje pune janë penalizuar 14 subjekte, për shitje pa faturë janë penalizuar 12 subjekte, ndërsa 19 subjekte kanë rezultuar të paregjistruar në organet tatimore. Gjithashtu nga drejtoria e hetimit tatimor rajoni Jugor, po ushtrohen kontrollet të vazhdueshme
Referuar të dhënave si rezultati këtyre kontrolleve të ushtruar në datën 13 korrik u mor masa e bllokimit biznesit për disa subjekte që kanë qenë të paregjistruar në organet tatimore. Drejtoria e hetimit tatimor deklaron se ka në fokus të punës së saj zbatimin e masave për të reduktuar evazionin fiskal, si dhe për të rritur të ardhurat.